Çmimet e larta dhe mirë administrimi i tyre rritën të ardhurat në buxhetin e shtetit në 6 mujorin e parë të këtij viti. Sipas të dhënave nga Ministria e Financave dhe Ekonomisë, në harkun mujor janar-qershor numërohen 280 miliard lek, 45 miliard lek më shumë krahasuar me periudhën e një viti më parë. Të ardhurat e kënaqshme dhe shpenzimet e orientuara kryesisht drejt nevojave më emergjente bën që suficiti në harkun e muajve janar-qershor të shkonte në mbi 16 miliard lek. Në po të njëjtin hark kohor, shpenzimet e qytetarëve për shkak të shtrenjtimit të produkteve dhe shërbimeve janë rritur me rreth 10%. Në vjeshtë, qeveria pritet të dalë me një paketë dytë ndihme, e cila do të ketë në fokus kategoritë e përfshira në të ashtuquajturën paketa rezistencës. Në këtë periudhë, një rënje të lehtë pësuan shpenzimet, të cilat për llogaritën në 263.2 miliard lek, nga 263.1 miliard në 6 mujorin e parë të vitit të shkuar.